Iniciativa e liderit të lërë për dëshë zja din sela për shqyrtimin e kushtetu e shmëris vendimit komunal për ngritjën e kryqit në butel, është këthyër mbrapsht nga në gjikatës kushtetu e se. Arsueja kryesore ka qenë se si kjo qështje nuk për bërnakt juridik dhe si e tilë kjo gjikatë nuk do të shqyrtoj iniciativen. Sot nuk u debatua fare për pikën e nënë që fliste për nismën e selës, por i njëti arsjetim nuk ishte dhe gjatë seancës e njëzët e nënë qëshorit votua kjo nismë, por në munges të njërit të gjikatës nuk u arrit të meret një vendim pasi që votat ishin të ndara 4 me 4. Nga lërë pëdëshe e thonë se gjikata kushtetuese nuk ka të drejt të, të tërhiqet nga përgjecit e saj, dhe si e tilë është thjesht një instrument politik i pushtetit. Gjukata kushtetuese nuk mund të amnistohet nga përgjetësia duke hedhur poshtë lëndë që është në kompetencë të saj. Kjo mënyreve primit dhe shqyrtimi të lëndeve nuk i njën gjandë Gjukatas kushtetuese, por një shtabi partijak që përull dhe të sënon kredibilitetin e qytetarve në institucionit më të lartë Ligjëdhënës, than nga Levizia për Reforma Partia Demokratike Shqiptare. Qështje e kryqit në butelu shëqyrua me protestat të organizuar nga anë e bashkimit demokratik për integrim, ku edhe vendosën tenda në apsirën e para par për vendosjen e kryqit, duke dal me deklaratat të forta se nëse ndërtohet kryqi. Maqedonia do të shëndrohet në Jerusalema po Belfast, pa tje dhe kunder protestat nga anë e palës Maqedonase, por e gjitha kaloi pa incidentet të theksuara.